qështë qësh jeve zhveshu shkanë. Po dhe po, jam komentu, tash se di, dikush të komentën për të mirë, dikush për të keqë, shjetin relative. Kanë afru me stilin e Edi Romës. Edhe me stilin e Edi Romës. Po dhe se është ma i gudzim shumë, në gjithmonë nështë ta, nuk e di, s'po du me thonë vetë, po nështë ta dhe dirim edhe shuhem për ato që nështë ta ma i gudzim shumë në veshje, po kërë thejmë i gudzim shumë, tash për i bjenë diçka shumë i gudzim shumë, për që është shumë e thjesht, po thjesht veshëm ato që kam konvenon. Jo, për ti... I gudzim shumë është Gjoni, për shambull, i gudzim shumë, adem që rezikon shumë. Kini nuk është as avantgard shumë, po është shumë i trendit, i tendencave. Në fakt, unë mendoj që për Dinin ka qenë shumë e letë dhe shumë me sportivitet kjo pjesa e veshjeve, se a i kretë jetën e ka pas pasion, moden edhe punën e veshjes. Në që ka përdu me thonë me...